بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. يا من الفرح كثير الزعم وديت الاجواء دوك الله الله صار رب مندور ملائكة شطايا رب ديك خصوص صار ديت الاجواء بيت امام مقدس انتار المسلمان ما دور شطاق الله يتكرر دريد الدنيا نزل اكيو نراس të pranimit të fejtë islame në gjamin tonë në Shqipër, Mitrovicë. Ashtë një Gjerman, vëndër i Shqiptarëve, i cilë ka vendurës të hatër zëvdit me pranimit fejtë islame në vëndinje dhe në gullet dhe në pashamitësi. Allahu në rritëllatje hafar në zemë e ti. Pra ndaj i pahë kërkohë vëllam të rëmë të ri eftërimi në mihrab për t'ja mësu shahadetet edhe për t'a citur shahadetin publikisht para qindra që matlinë në gjamur të rëmë në Shqipaj dhe në vjen në i mirësar. Hajde. Welcome. My brother, I don't have to look at my dad, just his name. Your, though your good, pre-sojit, kapranu me hyrë në fejtë islami. Edhe nuk të lakët aminjën, por të lakët aminjënës në mënësër. Bismillahirrahmanirrahim. Pyetja, zotëri Jorgu, e më zjarë shumë, e pranën fejtë islamën me dëshirë dhe rëmër. E në nëmësë u në vlaumë me të shtojë të anë, se të janë. Ja. Ja. Po. Ja, po. E në dëgjurë, se keni me të shmu nesër për Allahë, për ja. Keni me të shmu për Allahë, për këtë djali. Edhe njerë. Ata pranën fejtë islamë me dëshirë dhe në rëmër. E në mësëri glomë të jatësin, glomë në të jatë, e përmë. Po, ma shatë. Po, po, të ndëgjurë. Po, ku jeni jo, po, thune. Po, asur, Allah i rrujë, ja. Ja nësë i glojë të ashtë, jërë, ishë jërë, ishë hedë. Nësës në që këshë në zezë. Eshhedu en la ilahe illa Allah wa eshhedu enna Muhammeden abduhu wa rasuluhu Allah Jorku, po, Allah i mërë të mërë. Urim, përhaj. Okay, për dhe shumë. Po, për hajë. Po, shqiptaria e mundë za ju
ju sufla, ena mashallah, tema, omsa, zëti në qëllan i dhosht jetë të qovë voltën Janus, me familje, Janus i është dhëndër i popullet shqiptar, këto e këtë janë, edhe këto e këtë me dërë të dhime tjerë, ta shkërëkia këna një rëhamë dhe një në dërë në vëmën. E po, edhe ka pranu fejnë islamë, se kjo është i meqëm, e nuk do një vesin të një më po bashkë me gru dhe me fmi, për të në thonë dhe në gjennet me mbisë të ti. Unë jam në në mëllë? Allo, dhe i për, zëtë i rujë, urime e kloja mësë. Glykun të janë mësë. Përste, ujë, një se në mëllë. Qësë të dojë që në gëmi me vrejnë që ata që e dhe dhëjnë në sëllë, ata që e dhe dhëjnë në sëllë, ata nuk e nëmë për në fejnë sëllë. Përhinë nëse përqës e të shalitësis. Ju e dini që në shqiptarë, popullin Gjermane kemi popull me. Për shfaq se dhe i këna thonë pe i të shmije, i këna thonë qka? I këna thonë dhe të tërë, të mërja Gjermane. I këna thonë. Se a dini se në gotë qësë milionin, mozën të të mërgohë, jetojnë në Gjermani. E këta e në posë se bërë, që popullin Shqiptarë mështë në gjënjëzu barbari dhe kumbatorin se rëzmarë. Se ku ka qërë qëra, ne e pasë. Ne jemi mirë njërës, ka dhe janë në zbarësa. Ne jemi mirë njërës popullin Gjermanë dhe ju kemi përtata ka një felisja. Pra ndaj i konfala qeveritare, ju duhet të bëmi marrëveshje me tezën mërkejnë. Tezën mërkejnë, marrëveshje. Ata në të prodhojnë qëka të rëcetesin, e na prodhojnë a shofera. Bojë në këmijë se në është në rëkët e të qanë. E këni bërështë, e në është në rëkët e të qanë. Në mësë zëjna, me këmë zëjna, dini ti më dëjna, vëllatë të dëjna, bojë në këmijë, sa më shumë, ta rritëm shqiptarinë e mercedesat, nuk i vëzitin buba dhe tuba, po të duhet shofera të vëllatë. E në më si këtë një dhëmë, i morëm e së pijetë, dëjnë e të rëzronin e zonën i bytë të të rafejë. Zotë i rujt e fatë të e shumë. Më zharoni të të rinjësëm me mëmorë, se është një atë diko veri i shumë interesant, i cili juve e frimë punë. Pra ndajnë Gjami Shqipuani ka ceremonit për animit i zonë. Gjami Shqipuani ka ceremonit pajdimit. Gjami Shqipuani për një otite kemi bëhas ka në një ushtarë të fljotës Amerikane i cili u martu dhe orë këtu Gjami Dem e ka bërë një qohë e që pasë rikëmaj shëriatike islami, muslimon, për nështorë për fjotë e Amerikanë. Pra ndaj vëzët e tërë shumë që shumë transparent dhe që shumë në regu, unë e vlogi ju, ju e një vlogi të minë. Pra ndaj edhe ju duhove me dëni, e në qohën për gjithë Allah në dërë. Bande e që zotë i rujtë, që është të kini morë mosa, krejtë tonë me moska, zotë i rujtë e në qohën Allah i mënë në këtë për një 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 një